Сила від БПУ. Паради соціальні, хто все ж його носив. От тут паради соціальні, куди ж його, як тебе банк? По імену, по ісяком, по імену. Чи ти чоловік сайпиш? Пане, куча прилучі. Браво! Афер!
Ode na ju, afer! Bravo! Pas, pas, titi! Pas, Riku, Riku që tani! Mos, mos, kujtes, droj shtet! Mos mu futa ti e Marcel, o Marcel! O Marcel, Marcel! Të lutem mos mu futa të fikë e rinja dhe qëndrë, se! Se! Marcel! Marcel! Do të ndrojmë lojë shpejt se kam poqë i vertikal me 8 lehtarë! Qojnë e bi unë djathas të silo resti këtu, d'akor? E, dhe jenë treshe e ti pastaj. Po, jo tre kvartis. Teti, di tre kvartis dhe me u mekani ti më shtaj dhe do mi qosh falas i të tre, që tani... O, e tani! Teti këtu, okej? E në kërstes! Ti do rish nga kralë popi, më regull? Dhe kërkën, në pas sulmi po them, dhe doli me diagonalit kundër, do rish lartë ti, lartë, janë kundra tani, d'akor? Dhe në pas mbrojti do t'i shkoj 3-3, se janë me 3 qëndra, ti do t'i shkoj qëndrës majtash, që tani drejt dhe ti drejt. Dhe i qojmë linjasore, dhe ka që amrojtës pasaj do shkallëzohet shpejt, d'akor? Por në pas sulmi, rini t'hap, në misil të situata se rini një kundra një ke linja fundit, okej? E, po jo treshet më rish aty kur sot në shkran tjetë, do zbrezisht pak. Këto? Lëvize, pa frik. Frik, zbrit po është Marceli. Jurgen, hajde pak shpet. Marcel! Pashe. Kofi. Okej. Dale! Ande! Skëndër, grije njërë të kimi, skëndër, grije njërë! Grije njërë! Denis, po, Denis, si një manë! Po bikrimi. Vi Albino. Dice, Hey. Go!
цьоп! Ей, цьоп! Ей! Пастор, афрол! Оце афрол! Оце футу мене, Натані, оце ти пасими! Веновця! Попав, браво! Чеф, чеф, чеф! Ей, ей, сука! Marcel, në ndërtim rrim poshtë, sepse vjeni prashmi dhe ke larg presioni. Sprint poshtë, okay? Shikoj, shikoj këtë dëzim, na bleda, shikoj që kurë lesa, shikoj. Kush? Ja, ti e larg. Latik, vet, vet, latik. Ja, e shpres. Latik, vet, vet, vet. Kisha ditë e shtylla vet. Kaloj, kaloj. Tamam telefon. Oh, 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 Restou! Restou! Restou, topi, restou! Ei, chega, chega, você é! Restou! Se topi! Se topi! Onde é? Restou e se topi! Se topi! Freque, freque! Partou, partou! Tchau! Tchau, tchau, tchau! Vai, vai, vai! Vete! Vete! Vete!
Qa ka më presor, me ka tomi lojtari të Polonisë, ba? Me shikon t'i që këtu më fërë. Me shikon gjej këtu t'i që bërë. E, vaj, kiri kuj desë ka shpër i thënë, d'akor? Mos më bëjmë i presor, vrija t'i. E, ba, po t'i t'ilë t'u, është a i t'i kore, është a i t'i kumë që t'i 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 Ika, po president. Hajde jo. Ika, un sukses. Jo, bledi. Okej. Ja ma Bravo, copy 2, try there! Bravo, Joel, there! Me pass! Hit! Bravo!
Ishte faqin për para. Bani, bani! Vjerë me Stefano për staf, hej! Afro, afro! Hajde, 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 jo, te diotani, te di mrena, te di mrena, te di mrena, te di mrena, bravo! Bravo! Abri rupo! Abri rupo që ta! Digo te, digo te! Abo që ta! Digo! Abo që ta! Digo! Abo që ta! Se jam në shumë qëndër! Ej, te di! Kujdes, bravo te di! Dini parë, ne pi! Bravo te di! Bravo që! Që, që, pisa! O që! O gjoka, gatak! O gjoka, gatak! O Kristi, ajo ta humbi. Oja. Kanë gatja sa të më marrë. Ej, Lucien, kujdes. Jesh të sinë Lucien. Kanë gatja sa bani. Ej, bani, bani. Ej. Hajde këtë. Bani. Kaj. Po futi në fund. Hajde, hajde. Kujdes, kujdes, Oresti! Oresti, zbresi pas se këtë qa, qa varuat e linja sore! Bravo të edhi, bravo të qo! Vik, vik, Oresti, vik, bravo, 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 bravo! Hajde Teddy! Hajde Teddy! Hajde! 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 Po të tish, ore! Jo e! Tje, bravo! To, Gjeto! O, Gjeto! Ik, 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 ore! Hajde, hajde, hajde! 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 Чест! Чест! О, Кристи! Чест! О, Кристи! Пани, проба, проба, нега. Песо, пани, песо. О, Денис, мети, Денис! Мети, мери! А ти ли, Кристи, а ти ли? О, Кристи! О, Кристи! О, Джовка! Ајде, чоу, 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 чоу! Абину, Абину, я буде Марселю! Оце! Papa! Vem! Não, Tati! Não! Joé, Roger! Tu está lá, Tati! Tu está lá, Joé! Tati! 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 Ó, Tati! Pega! Olha, pastor! Vamos, vamos, vamos! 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 Jo, jo, spit, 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 hajde, ne pi, afër, ne pi! Kristi! Pas, pas! Lik, lik, lik që tam, lik që tam! Hajde, Oresti! Zdeo, hajde, Oresti! Oresti! Me pas! Go, pas! Open, Kofi! Open! Kofi! O Kristi! Ej! O Krist! Me pas, o Krist, me pas! O, o, o! O, o, o! Ej! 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 Ej, qa kështë i lodim, ej! Ajde, o! Ej, qa kështë i lodim? Qa sunt ima, për kujtës? Ej, me a fund printurime, për kujtës? Qa bryni fund aji? Ma se doj adi, ti si nuk esht. Spuga i gjimer topi. A shpaola, di që doj a gjimer topi. Qa doj gjimer topi? E bërë profesorin ti. Ledani, buta, i objektiv, i drejt, i bejronim tënë, mos bej profesorin për gjitha. E pa shumje, e provokona i adi, e shoni me topi, pse ja me topi? Pa tani dhjotën, i për tani. Vendosu shpejt, tedi, kujtës linja, ej! Tedi qa bobi, tedi, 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 kujtës linja! Pas, ju get, linja! Shit.
Bravo, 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 Vendosu mirë, ej, Tedi, Tedi! A, bravo! Dere aty! Ne pi edhe pak, ne pi! Me markim! Ja, shrua, rrua, qef, qef, qef! Po të them që kërë e marim të të duke kërë të intervësime dhe ti më shkonë për eqe. Hajde pa fukë në dojë, se do të cakë, do një që gjithë. Kërcen që thani ti e ljarë, më rikë tuk e zonë të tje, ore thash një njësore të vjen popin aty, do jesh ljarë për zinë situatit, të erdi pasi një për një, fut ju pa frikë farë dhe zinë situatit. Po kur jemi fas në mbrojtje, topi është ground tjetër, ti s'më të rishë tu, ti do futësh mrena, e kemi manovrë në fas në mbrojtje, s'një soj si që kemi po. Dakor? Ej, edhe pak u i gjallë, hajde pak, fut në O, qëtan, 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 s'prit e pak. Hajde, Tedi, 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 fundu nga loja. Pas, pas, pas. Bravo, bravo, qëtan, bravo. Tedi, Tedi, jo, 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 Go, go, go! Hajde topi, topi më shtetë! Topi më shtetë! Skojnë! Skojnë! Qetë, qetë! Po qëtanë, qëtanë, mos në rysë e ke falë, direkt, o qëtanë! Se nuk shepo nga syte e ke falë, mos në rymë, o! Hej! O, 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 Denis! O, Denis! O, Nurgen! Nurgen! Nuk e mbyllë Denis i as ti një njësore, rini me e në! Ah, kudesë së mojë! Kudesë direte së këtë demë!
Ej,
qëtë, s'ka gjo, qëtë, qëtë, qëtë! Presti! Stoj! A jeshtë të lanë, që më të? Stoj! Qëtë, si ka gjoja! Ani, s'ka gjo! Dajna! Shkotje! Stoj! Qëtë! Abra, atje! Okej, hola! Jo. Go! Go! Ora dalla! Go, stati, stati. Come on. Ehi, occhia! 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 Go, go, dalle passo brava. Dalle passo brava. Go! Vai te tanto, go. Hey!
O e nea, për ty ka marrë ke kjo ndeshja. Shikon të bashkë një gol, o topi. O prapë, të dur shumë. Asë të ishin njëzët shumë, si puna jo dhe ka ishtë mirë, prapë, bota dhe ishe. Shturë, dhe të në luftra në përbotë. Shturë, dhe të në luftra në përbotë. Do të përmirë rrje, do të ashtu të film. Po qaf da një pa... Qa? Po qaf da një video për story dhe thu hapë. Po qaf da një për por, po bandi. Po ika da një story dhe, ika beja ti e story. Po të kam toleruar, po ika da një mëna, ka i mbyllën shumë. Po ika da një mbyllën atë mund goje. Po të bërtas, po ika da një mëna për gjibla. Se po të gjoj. Jam filmima ty po deshe. Ajde, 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 ajde,
Yeah.
Без рез, дай третий е! Ти да ми дам едно, дай третий е, четар! Исти! Лю пак! Ей, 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 Ska ndoshe, ska si gjoj. Ska qa bën farë, mu të ndrosh me remoni. Hajde! Bravo, të ta! Ka së të mërë e zërë të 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 të
Ka që t'ja bi majë? Gjove! Banjan, hajde të treshe!
Qëtar, nisu ka bje fundore se i marku! A, bravo! Mrena, mrena, qëta! Go, Kevin! Go, Kevin! Go, Kevin! Go, Kevin!
Hajde Bani, Bani, futu Bani, hajde vazhdo lojën, hajde. Nico,
Apu, nalje! Apu! 3 metra!
Hapu! Eshko para! Hapu, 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 hapu! Second
second foul. Pastoj, hej, hej, pastoj, Matije! Baše shumë mirë. Ky 19-ta. Në vëti, ky 19-ta. Ë? Shumë mirë. Po ai, shumë mirë. Po. Disa djali mirë që është. Nu pasă. Succes. Bani! Bani! O Niko, bëj një ndrim tjetër, o Niko. Dobro, dobro. Dobro.
Që ndrimi do bëjë shë mikot? Në të futë këtë të rinë. Së mbanë? Okej. Pare, të bëjë parë, ho! Prit një sekund, prit të bëjë të ekzekutojët faullin, Niko. Prit. Hara, hara! No! Loj, loj! Kini mundje, në tja! Ajde, tja, bravo! Yes.
Edhe një ndrimë e fito dhe 30 sekonda. Bani! Bravo! Bravo! Afro, go, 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 cim, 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 cim. Fudu t'japi. Cim. Bravo. Pane, pane. Ola, najdi. Ola, zja. Edhe tje. Kushte, ajde, kushte. Topi. Tre minuta. Po sigande i topi, po topi, po top, hej, po topi, jo tjende, jo, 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 jo tjende. Topi, po topi, lojtari fundit topi ti. Cjap, top, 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 top. Kevin, seke, seke. Lele da Juiz Kevin. Rije brava topi no ti. Ore bele vetëm në vitën mbrojtë. Ore foli po them. O topi! O Enea! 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 Darkoja. Darko! Musa. Kevin! Kevin! Në zonë Niko, në zonë me kros. Ore,
topin vure e tur që dhe mos lëviz nga projtë. Hey, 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 h